I nderuar kryetari i Partisë Republikane zoti Fatmir Mediu, i nderuar kryetari i Bashkisë Vlorë zoti Genci Deromemaj, të nderuar antar dhe simpatizantë të Partisë Republikane, sot po hapim fushatën elektorale të Partisë Republikane për zgjedhjet vendore në qytetin e Vlorës. Siç e dini, Partia Republikane hyn në këto zgjedhje në koalicion me aleatin e saj të ngushtë, Partinë Demokratike, me të cilën ndan të njëjtat parime politike. Marrëdhënia dhe bashkëpunimi midis partive tona duhet konsideruar një vlerë e shtuar e politikës efektive në vendosjen e demokracisë reale dhe konsolidimin e shtetit të së drejtës shqiptare. Si kryetari i Partisë Republikane për qarkun Vlorë, unë sot nuk po ndalem në historikun dhe sukseset e koalicionit. Dëshiroj të përqendrohem tek ju. Jetojmë në Vlorë, ose më saktë përpiqemi çdo ditë të mbijetojmë me shpresën se nesër do të jetë më mirë. Por dhe shpresa po na vritet. Sot kemi një mundësi për ta rikthyer, për të pasur një të ardhme më të mirë për ne dhe fëmijët tanë, për t'i rikthyer Vlorën në një qytet ku mund të jetohet dhe jo të mbijetohet. Jetohet në një qytet ku kryefjala e zhvillimit ekonomik duhet ishte turizëm, por që vetëm për turizëm nuk flitet. Zoti i fali Vlorës bukurinë, ndërsa bashkia për 18 vite i dhuroi Vlorës varfërinë duke shkatëruar dhe betonizuar. Jetojmë në kohët moderne, ku kanalet televizive dhe interneti kanë mbritur në çdo cep, por përsëri jetojmë në një qytet që përmbytet sapo bien pikat e para të shiut, dhe ku gropat në rrugët bëhen pjesë e pandare trafikut lokal. Nuk mendoj se gjendet mes nesh dikush që me plot gojën të pohoj që Vlora sot plotson minimalisht standardet e një qyteti bashkëkohor, dhe ku fëmijët tanë të kenë një të ardhme më të mirë. Është turp që qyteti ku ngrit flamuri të jetë i preferuar i turistëve vetëm për festat e 28 nëntorit. Me ndryshimet e reja demografike, bashkia Vlorë do të jetë më e madhe në numër dhe më e shtrirë në hapësirë. Çfarë mund të thonë për banorët e komunës Nevosel dhe të komunës Qëndër, përveç se të kuptojmë përmbytjet e shtëpive dhe tokave të tyre, të cilët po mundohen të rindërtojnë ekonominë e tyre pa ndihmën e pushtetit vendor. Krajina e Dukatit, që duhet ishte një nga zonat më të rejse nga pikpamja turistike, është sot një nga zonat ku së fundi shumica e të rinjve ka zgjedhur emigrimin për Gjermani si të vetën shpresë për një jetë më të mirë. Pra miq të dashur, është koha për të kërkuar më shumë. Është koha për të ndryshuar Vlorën, për të krijuar kushte më të mira jetese, për të shtruar rrugët dhe për të ndriçuar ato, për të ndërtuar parqe, ambiente sportive, kulturore dhe mbi të gjitha për të investuar dhe rritur nivelin ekonomik të Vlorës. Të nderuar miq, Partia Republikane beson tek njerëzit dhe tek pjesëmarrja e tyre në ndërtimin e institucioneve demokratike nëpërmjet votës së lirë. Ne jemi për garantimin e pronës tuaj dhe për mbështetjen e iniciativës të lirë, duke besuar se forcat kryesore që çon përpara një shoqëri është rinia. Për këtë arsye, edhe përfaqësimi që Partia Republikane do të ketë në Këshillin Bashkiake do të jenë më të rinj, të aftë, të përgatitur, me vizion të qartë dhe dëshirë për të punuar,
dhe për të dhënë kontributet e tyre në zhvillimin dhe pjesëmarrjen e jetës sonë. Ju ftoj të votoni zotin Genz de Romemaj si kryetar të Bashkisë Vlorë dhe listën e Partisë Republikane për Këshillin Bashkiak si një votë që ju përfaqëson, e cila do të kthehet në punë të palodhur për ju dhe Vlorën. Ju ftoj të votoni numrin 13 për Vlorën që duam, sepse ne meritojmë më shumë. Faleminderit.